Kryetari i komunës Prizrenit Shaqir Totaj, nën kryetari Kujti Mëgashi, drejtor të ekzekutivit, si dhe drejtoresha e qendrës për punë sociale Kumrie Krasniqi Bityqi. Sot solemnisht të vonë në gur themelin për fillimin e punimeve në ndërtimin e qendrës për punë sociale numër 2 në lagjën e Trimave. Në këtë solemnitet ishin edhe kuvendare të kuvendit si të PDK-s, lëvizjes vetëvendosje AAK e veprimtar të lagjës së Trimave në Prizren. Me këtë rast, kryetari Shaqir Totaj tha se sot dhe një javë ishim këto në një gur themel. Sot jemi në qendrën e punës sociale e do të jemi edhe në dy përurimet e tjera së shpejti. E gjithë kjo për të qëndruar sa më afër qytetarve dhe që të jemi për të krijuar kushte sa më të mira për ata. Avon, po me qenë se përmendena javën e kaluar fillum një punë, një objekt, kurse sot pe fillim një tjetër, është fjala për qendrën për punë sociale. Në vazhdimësi të përkushtimeve tona për me dhonë kontributin tonë për përmirësimin e kualitetit jetës, në këtë rast sa dhe vendosëm gur themelin për qendrën për punë sociale 2. Ka qenë kërkese edhe nevoj e mahershme, mirë po ja që edhe kësaj i erdhërani, është një projekti që li do të zgjatë 2 vjetë më zgabofshë, edhe na besojmë që ku të përfundon kjo, do të jetë një mundësi më tepër për punëtorët e punëve sociale, që të kenë kushte më të mira për të ofruar shërbime për ata për të cilët kanë nevojë, kurse nga ana e komunës do të vazhdojnë përkushtimin në këtë lokacion këtu. Edhe dy objekte kemi më fillu. Mirë, po me kalimin e kohës do të informohen edhe ju me kohë. Kurse në anën tjetër, qytetarët po shohin që komuna vazhdon ngadalë hap pas hapi me majtjen e premtimeve, por më shumë se kjo është e rëndësishme me plotësimin e nevojave të qytetarëve, bazuar në prioritetet që bashkarisht me te kemi caktuar. Këtu se keni pas premtime elektorale, me gjithat shtesi kemi? Se kemi pas premtime elektorale, po ka qenë nevuje qytetarve. Edhe normal që kur diçka është e rëndësishme, edhe caktuat edhe imponuat si prioritet, edhe në konsultim edhe me stafin e drejtorisë, po edhe me drejtorin, e kemi vendosë që me vazhdu në këtë drejtim, për me pas këta mundësi ma tepër që me ofru shërbime ma të mira, edhe në aspektin kvantitativ, po edhe kvalitativ. Drejtoresha qendrës për punë sociale Kumrie Krasniqi me këtë rast ka theksuar se jemi këtu për të vurë këtë gur themel. Tashmë kësaj qendre numër 2 do të jetë edhe për faktin se duam që të jemi sa më afër nevojave të qytetarëve. Natyrisht se ne kemi qendrën numër 1 e kjo do të jetë për një pjesë të qytetit që të jemi sa më afër qytetarëve. Faleminderit kryetarin e komunës dhe drejtorin zotrin Edmond Hoxha për përkushtimin dhe mbështetjen që na kanë dhënë për këtë objekt. Ekziston qendra për punë sociale 2, mirë po ka qenë nevojë domosdoshme që të gjitha këto shërbime të jenë më afër qytetarëve, duke parë se problematikat çdo ditë janë rritje. Andaj qëllimi kryesor ka qenë që të gjitha shërbimet të jenë më afër qytetarëve. Edhe njëherë komuna po dëshmon se është e përkushtuar në mbështetjen e qytetarëve në marrjen e shërbimeve sociale. Drejtori i Drejtorisë së Mirëqenies dhe Punës Sociale Edmond Hoxha tha se ky është një nga projektet që presim të përfundojmë brenda 2 vitesh dhe fillimisht kemi ndarë një buxhet prej 200.000 eurove. Edhe me këtë objekt synohet që shërbimet tu ofrohen qytetarëve më afër. Prizreni është qyteti dytë në Republikën e Kosovës për kamallësia, kështu që me rritjen e numrit banorëve e me kërkesat në rritje të kërkesave sociale të ndryshme, është parë nevoja ka qenë kërkesat e qytetarëve që të ofrohet ky shërbim edhe me një pjesë tjetër të Prizrenit. Siç e tha drejtoresha më herët, qendra për punë sociale ekziston, është funksionale, po në mënyrë që të rriten kapacitetet, të rritet numri i punëtorëve social që është atë që nevojshme për qytetin e Prizrenit. Është marrë edhe ky hap me këtë projekt, ku planifikohet fillimi këtu projekt gjatë këtij viti dhe vitin e ardhshëm do të përfundohen punët e vrashta, punët e ndërtimit, edhe maksimalisht vitin e tretë buxhetor do të planifikohet inventarizimi, funksionalizimi plot me staf e gjitha kështu me radhë. Shihet rreth 200.000 euro me kushtu në bazë procedurave tenderuese, rreth 200.000 euro me kushtu kosto e ndërtimit, mandej do të planifikohen edhe kosto të tjera të inventarizimit që janë shumë fish më të vogla se këto të ndërtimit. Afati i kryerjes së këtij projekti u tha se është 3 vjeçar.